Më pëlqen sepse është në të njëjtën linjë të strategjisë së publikuar para pak muajsh, pra në fund shkurtit nga Komisioni Europian. Dëgjuat edhe sot fjalimin e presidentit Komisionit Europian, i cili thekson se ka një nevojë për të konsoliduar perspektivën europiane të Ballkanit Perëndimor, qoftë edhe për nisur më tepër nga nevoja për të shmangur luftë, thot presidenti Juncker, apo konfliktet mundshme të cilat ndizen shumë shpejt këtu në këtë sinorin tonë. Dhe por mbi të gjitha përveç kësaj, ajo çka vlersoi që është shumë pozitive e pritshme dhe që më në fund sot Shqipëria ja arrin është propozimi për çelin e negociatave. Pra propozimi i Komisionit Europian, se si do të vijojë më pas kjo histori deri në miratimin e propozimit apo të vendimit të cilin duhet ta marrin pastaj vendet anëtare në qershor apo shpresoj shumë qershor, por në mos në qershor brenda këtij viti të paktën, kjo sigurisht që mbetet akoma për të parë. Por e një rëndësie të veçantë do të vazhdojë të jetë përsëri konsolidimi i reformave në fushën e drejtësisë, për krah reformave të tjera dhe arritjeve në luftën kundër krimit të organizuar apo të korrupsionit të administratës publike, çështjen e pronave, drejtat e njeriut, pra gjithë ato që janë pesë prioritetet e caktuara tashmë nga Komisioni Evropian.